अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot është dita e parë e vitit të ri, i cili po niset me ditën e bekuar të xumas. Sipas traditës, ne i urojmë njëri tjetrit fillimin e vitit të ri. Mua gjithashtu më kanë dërguar mesazhe urimi anëtarët e xhamatit. Edhe ju e keni uruar njëri tjetrin për vitin e ri. Në Perëndim, në vendet e zhvilluara të ashtu quajturit, viti i ri festohet me fshekzjarret, huliganizmi, kapsula të zhurmshme dhe mjete të tjera piroteknike. Madje kjo mënyrë tashmë është shfaqur edhe në vendet me shumicë muslimane. Vetëm dje në Dubai, ndërkohë vionte spektakli i fshekzjarrve, kishte rënë në një zjarr apokaliptik në një ndërtesë 63 kaqe. Televizioni vazhdimisht njoftonte se ky incident nuk do të ndikojë në shfaqjen e fshekzjarrve, e cila do të bëhej shumë pranë kësaj godine. Ndonë se shumica e vendeve muslimane janë të dobta ekonomikisht, por kjo shfaqje tregon qartazi sjelljen materialiste të këtyre vendeve ekonomikisht të fuqishme. Po të mos kishte rënë zjarri, vetë gjendja e mjerueshme e muslimanëve lypte se këto vende të pasura muslimane në vend që të çonin para në dëm, të dilnin në ndihmë të refugjatëve, shumica prej të cilëve janë musliman. Por mësimet e tyre i kanë lënë në harres. Sipas një lajmi që erdhi po nga Dubai, pema më e shtrenjtë e Krishtlindjeve ishte ekspozuar në hotelin më të madh të Dubait, e cila kushtonte $11 milion. Pra, të tillat janë tani prioritetet e të vendeve të pasura muslimane. Në anën tjetër, shumica e muslimanëve ahmedian kaluan natën e tyre në ibadet apo nisën vitin e ri duke u gdhir herët
dhe duke falur nafile. Në mjaft vende u zhvillua namazi i tahajjudit me xhamat. Megjithatë, në vështrimin e këtyre muslimanëve, ne jemi jashtë Islamit, ndërsa ata që veprojnë në shkelje të hapur me mësimet e Islamit i çojnë në dëm parat e tyre dhe u përmbahen riteve të feve të tjera me shumë kujdes, janë musliman të devotshëm. Sidoqoftë, me mëshirën e Zotit ne jemi musliman dhe për këtë nuk kemi nevojë për certifikat për askujt. Nëse kemi nevojë për ndonjë vërtetim, ai është i Zotit që mund të sigurohet duke qenë një musliman i sinqert dhe i vërtet. Për këtë nuk mjaftojnë vetëm falja e tahajjudit, qoftë individualisht apo me xhamat, apo dhënia e sadakas ose vepra të tjera bamirëse në ditën e parë të vitit, të cilat na bëjnë të denjë për të tërhequr pëlqimin e Zotit. Sigurisht, këto vepra mund të meritojnë mëshirën e Zotit kur ato bëhen në mënyrë të qëndrueshme. Allahu ja kërkon robit vepra të qëndrueshme dhe ndjekjen e pandërprerë të porosive të tij. Dhe ai kënaqet kur robi i tij realizon vepra të mira dhe bashkë me namazet e detyrueshme dhe tahajjudin, ai sjell një ndryshim të pastër, rrënjësor brenda vetes së tij. Ato vepra jetëgjatësia të cilave nuk kalon më shumë se 1 apo 2 ditë nuk mund të kategorizohen apo nuk mund të konsiderohen si vepra të mira. Ne gjithmonë duhet të mendojmë se cilat janë ato vepra dhe sjellje, duke përvetësuar të cilat ne mund të fitojmë kënaqësinë dhe pëlqimin e Allahut. Për këtë qëllim kam përzgjedhur disa prej porosive të reformatorit të kësaj epoke, të cilat ai i bëri xhamatit të tij në raste të ndryshme, me qëllim që ata për të fituar pëlqimin e Zotit të bëjnë përpjekje të sinqerta me qëndrueshmëri dhe vendosmëri. Janë këto fjalë të cilat nuk do të bekojnë vetëm ditën e parë të vitit, por 12 muajt dhe 365 ditët e tij. Dhe kështu mund të tërheqim edhe mëshirën e Zotit dhe favorin e tij. Mesiu premtulli selam ka thënë: hidhini një sy gjendjes së kësaj bote. Profeti i dashur sallallahu alaihi wasallam kishte dëshmuar me veprat e tij se jeta dhe vdekja e tij, pra gjithçka i përkiste Zotit. Ndërsa muslimanët që gjenden sot në botë, nëse pyet dikë se është musliman, ai më njëherë përgjigjet alhamdulillah. Por filozofia jetës së atij njeriu, shahadetin e të cilit po reciton ky, ka qenë vetëm Zoti, ndërsa ky jeton për dunjan dhe vdes për të. Ai si mund të pohojë se ndjek rrugën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë i gjithë qëllimi dhe synimi i tij është vetëm kjo botë, derisa i vjen çasti i fundit. Kjo çështje është shumë e rëndësishme. Andaj mos e shikoni për syptazi. Të qenit musliman nuk është e lehtë. Andaj mos gëzoni derisa nuk e keni arritur në nështrimin e plot ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe modelin e Islamit. Ju keni vetëm lëvozhg nëse e quani veten musliman pa pasur bindje dhe në nështrim. Ju keni vetëm lëvozhg nëse e quani veten musliman pa pasur bindje dhe në nështrim. Njeriu i mençur nuk kënaqet vetëm me emra apo veshje të jashtme. Na ishte njëherë një hebre, një musliman i tha
që të pranonte Islamin. Ai e ktheu duke thënë se mos u kënaq vetëm me emra. Unë i kisha vënë djalit emrin Halit, por e varrosa ndaj të ngrusurit. Pra, fjala Halit do të thotë i jetë gjatë, i përjetshëm, nuk ju zgjat jeta fal emrit. Pra ti nuk ju zgjat jeta vetëm fal emrit dhe nuk jetoi as për një ditë. Pra Mesih premtues selam thotë që na ishte një herë një hebre dhe një musliman i tha atij që të pranonte Islamin dhe ai e ktheu duke thënë që mos u kënaq vetëm me emra. Unë i kisha vënë djalit emrin Halit, por e varrosa ndaj të ngrusurit. Andaj kërkojini të vërtetën dhe mos u kënaqni vetëm nga emrat. Është turp nëse njeriu veten e quan ndjekës të profetit madhështor sallallahu alaihi wasallam, ndërsa bën një jetë prej mosbesimtarëve. Shfaqeni shembullin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në jetën tuaj. Por nëse ju mungon kjo gjendje, atëherë jeni istarët e djallit dhe po i ndiqni gjurmët e shejtanit. Pra, mund të kuptohet lehtësisht se qëllimi i jetës së njeriut është që të bëhet i pëlqyer i Zotit. Dhe derisa nuk përfton dashurinë e tij mëshiruesi, ai s'ka për të triumfuar në jetë. Pra, derisa nuk përfton dhe nuk arrin dashurinë e Zotit të lartësuar, ai nuk ka për të triumfuar në jetë. Dhe besimtari nuk mund ta përftojë këtë grad derisa nuk i nënshtrohet me bindje të sinqertë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëpërmjet veprave të tij, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka shfaqur se çfarë është Islami. Andaj për të bërë i pëlqyeri i Zotit, brumosni veten tuaj me këtë Islam. Islami nuk e privon njeriu nga të mirat e kësaj bote. Përkundrazi, ai porosit që duke jetuar në këtë botë, njeriu duhet të japë përparësi fesë karshi dunjas. Duke nënvizuar këtë çështje, Mesih premtues selam shkruan, ai thotë: Islami ndalon jetën prej asketi. Ajo është rruga e frikatësakëve. Sa më e gjerë të jetë lidhja e besimtarit me këtë botë, aq më shumë ajo ngjall ngritjen e shkallëve të tij, sepse ai synon vetëm besimin, ndërsa bota me gjithë pasurinë dhe madhështinë e saj i shërben besimit. Pra, kjo është thelbi që bota nuk duhet të jetë synimi kryesor. Madje edhe në ndjekjen e përfitimit material të kësaj bote, objektiva thelbësore duhet të jetë besimi. Dhe ajo duhet shfrytzuar në atë mënyrë që të shërbej më së miri besimit. Kjo është njësoj kur njeriu bëhet gati për udhëtimin dhe përgatit mjetin e transportit dhe masat e tjera të nevojshme. Qëllimi i tij kryesor është mbritja në destinacion, e jo mjeti i transportit apo nevojat e rrugës. Kështu, njeriu duhet të fitojë nga bota, pra duke konsideruar si shërbëtorit të besimit. Edhe në lutjen që na mësoi Allahu në Kur'an, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Do më thënë, o Zoti ynë, jepna mirësi në këtë botë dhe mirësi në ahiret dhe na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. Surja Al-Bekare, ajeti 202. Edhe në këtë ajet i është dhënë e përsi dunjas, por cilës dunja? Ato mirësi të dunjas që ngjallin mirësitë e ahiretit. Pra, e përsia i është dhënë asaj dunjaje dhe atyre të mirave, të cilat bëhen shkak për të fituar mirësitë e ahiretit. Kjo lutje na mëson qartë se duke punuar për këtë botë, besimtari duhet të kushtojë vëmendje të mirave të ahiretit, ndërsa te fjalët të mira të kësaj bote përfshihen të gjitha mjete të dobishme të cilat duhet të shfrytëzojë një besimtar musliman në këtë botë. Fitoni këtë botë duke përdorur çdo mjet që është i pëlqyeshëm dhe dobiprurës, dhe jo atë që u shkakton dëm të tjerëve apo është i turpshëm dhe poshtrues. Sigurisht një botë e tillë do të qelë derën e të mirave të ahiretit. Duhet të kuptoni se çfarë është xhehenemi.
një xhehenem është ai të cilin Zoti ka paralajmëruar për pas kësaj jete, ndërsa xhehenemi tjetër është ajo që nuk i nënshtrohet Zotit. Pra, xhehenemi tjetër është ajo jetë që nuk i nënshtrohet Zotit. Pra, ajo jetë që kalohet në kundërshtim me porositë e Zotit është një jetë për xhehenemit. Nëse i mungojnë mirësitë, edhe kjo botë shndrohet në xhehenem. Allah lartësuar nuk është i detyruar të shpëtojë një njeri të tillë nga vuajtjet apo të rehatojë atë. Mos kujtoni se bollëku i pasurisë, pushtetit, nderit apo të pasardhësve i falin lumturi, qetësi dhe prehje njeriut. Thot Mesih premtues selam që mos kujtoni se bollëku i pasurisë, pushtetit, nderit apo të pasardhësve i falin lumturi, qetësi dhe prehje njeriut, apo sikur kjo botë bëhet parajs për të. Lumturia, kënaqësia dhe prehja e xhenetit nuk arrihen kurrë përmes këtyre sendeve. Ato arrihen duke jetuar dhe duke vdekur në Zot. Andaj, të dërguarit të Zotit dhe veçanërisht Ibrahimi a.s. dhe Jakubi a.s. kishin lënë amanet se falat të mutuna illa wa antum muslimun. Do me thënë, mos vdisni kurrë vetë se kur jeni të nënshtruar. Kurani famlar, Surja Al-Bekare, ajeti 133. Kënaqësitë e dunjas duke ngjallur njeriut një babzi të pashuar, i shtojnë lakmi dhe etje. Pra, kënaqësitë e kësaj bote i shkaktojnë njeriut vetëm pangopsi dhe i ndezin një etje të zjarrt që vjen duke u shtuar. Pra, thot Mesih premtues selam, që kënaqësitë e kësaj dunjaje duke ngjallur njeriut një babzi të pashuar, i shtojnë lakmi dhe etje. E sikur i sëmuri i hidropizis, nuk i shuhet etja, derisa e zë vdekja. Prandaj zjarri i dëshirave dhe shpresave të panevojshme i ngjan zjarrit të xhehenemit, që nuk e lejon shpirtin e njeriu të qetësohet. Përkundrazi e shtrëngon gjithmonë me dyshime dhe trullosje. Prandaj miqtë e mi, të mos heqin sytë nga kjo gjendje, përndryshe duke marrosur dhe turbulluar nga lakmia e pasurisë apo dashuria e gruas dhe pasardhësve, të mos ngren perde midis vetes dhe Zotit. Pastaj Mesih premtues selam thot: unë mendoj se ajetet Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin na mësojnë se njeriu duhet të përvetsojë këto atribute. Të gjitha atributet i takojnë Allahut të lartësuar, Zotit të botëve. Në çdo botë, si në sperm apo si embrion, ai është të gjithëmëshirshëm, mëshirues dhe sundues i ditës së gjykimit. Kur ai thot vetëm ty të adhurojmë, atë njeriu duhet të pasqyrojë atributet e Zotit të qenit Zot, i gjithëmëshirshëm, mëshirbërës dhe sundues. Njeriu shkëlqen kur i përmbahet porosisë së Zotit, se të khallaqu bi akhlaqillah, do me thënë përvetsojni cilësitë e Allahut. Njeriu nuk duhet të raskapitet e të dorëzohet derisa nuk e arrin këtë pikë. Pra, njeriu derisa nuk përvetson atributet e Zotit, ai nuk duhet të dorëzohet. Pastaj thot, kur e arrin këtë shkallë, atij i ngjallet një forcë tërheqëse që e shtjen atë drejt adhurimit. Do me thënë, kur njeriu i shfaqet kjo gjendje dhe këto atribute, ai kushton vëmendje ndaj adhurimit të Zotit. Pastaj thot, kjo gjendje e tij i ngjan ajetit kuranor yafaluna ma yu'marun. Do me thënë, ata veprojnë ashtu siç janë urdhëruar. Mesih premtues selam, duke porositur se jeta është e pabesueshme dhe është kalimtare dhe çdo kush duhet të jetë i vetëdijshëm për vdekjen dhe vigjilent për të, dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të përgjigjemi urdhrave të Zotit, ai shkruan, ai thot, askush nuk di se vallë do të jetojë nga dreka deri në 100 ditë.
Disa herë papritmas ndërpritet qarkullimi i gjakut dhe njeriu ndahet nga jeta. Pastaj Mesih Premtues Islam jep edhe disa shembuj. Thot, një herë ishte një vezir Muhammed Hasan Khan, i cili kishte dalë për shëtitje në ajër të pastër. Ndërsa po ngjiste shkallët me entuziazëm dhe sa kishte ngjitur një dy shkallare, u ankua për maramendje dhe u ul për tokë. Shërbëtori doli përpara për ta ndihmuar, por ai e refuzoi. I ngjiti 2-3 shkallët të tjera e prapi merren mend dhe bashkë me të ndroi jetë. Po kështu ishte Ghulam Muhyiddin, antari i Kuvendit të Kashmirit, i cili vdiq pa pritmas. Pra, derisa nuk kemi asnjë njohuri për çastin e vdekjes, nuk duhet të jemi mos kokçarës për të. Brengosja për gjendjen shpirtërore e mundson njeriu të mbijetoj edhe çasteve të vdekjes. Pra, Mesih Premtues Islam thot që brengosja për gjendjen shpirtërore e mundson njeriu që të mbijetoj edhe çasteve të vdekjes, ti triumfoj ato. Kurani famlar thot, inna zelzelet as-saate shay'un adhim. Domethënë, me të vërtet tërmeti i qastit do të jetë një ngjarje e madhe. Kurani famlar Surja 22 ajeti 2. Ne nuk mohojmë se nga qasti nënkuptohet edhe kiameti, por këtu bëhet fjalë për qastin e vdekjes, kur bëhet ndarja e plot. Njeriu për një qast ndahet nga të dashurit dhe të pëlqyerit e tij dhe e zë një dridhje e rëndë, sikur një grack po e shtrëngon së brendshmi. Derisa e tillë është gjendja e vdekjes, njeriu gjithmonë duhet të jetë i vetëdijshëm dhe i vëmendshëm për atë qast. Pra, Mesiu Premtues Selam na tregon se kjo është ngjarje e rëndë që duhet ta kemi gjithmonë në vëmendjen tonë. Mbarësia qëndron në përgatitjen për atë qast, dhe kjo botë me të gjitha sendet e saj nuk duhet të jetë aq e dashur për të, saqë ta pikollojë dhe hidhërojë atë. Njeriu derisa është i vetëdijshëm, ai gjithnjë do të priret për vepra të mira, nuk do të harxojë pasurinë e tij në shfaqje të padobishme, nuk do të çojë në dëm as kohën e tij dhe as të çojë në humbje këto gjëra, në ndjekje të dëqirave të kota. Pra, Mesih Premtues Selam tani duke theksuar nevojën e një ndryshimi të dëlirë në veten tonë, ai thot: mos rini pa frikë. Përmbajuni istikfarit dhe lutjes. Istikfari do thot për të kërkuar të falurit Zotit. Mesih Premtues Selam thot: përmbajuni istikfarit dhe lutjes, dhe sillni një ndryshim të pastër në jetën tuaj. Nuk ka më kohë për përtesë. Mendja e mashtron njeriu duke i thënë se do të jetojë gjatë. Kujtoni se vdekja është shumë pranë. Dhe Zoti është i vërtet, ai që i jep të drejtat e Zotit pa drejtësisht dikujt tjetër, do të shijojë një vdekje poshtruese. Surja Al-Fatihe në kallëzon 3 lloj njerëzish, dhe njeriu do t'i ngjajë njërit prej tyre. Grupi fundit, pra dhallin, do me thënë të humburit, kanë mbizotruar sot. Dikur Islami ishte në atë gjendje se kur dikush braktiste Islamin për fen tjetër, kriste xhama. Ndërsa tani, pra në kohën e Mesihut Premtues Selam, ndërsa tani 200.000 njerëz janë pagzuar duke lënë Islamin. Ata duke lirosur, nuk qelin syt për ndjursinë e tyre, përkundrazi guxojnë të akuzojnë e ta shajnë qenien e pastër dhe fisnike të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kategoria maghdub, pra ata që u bën prej të zemrimit të Zotit, është nxjerr në pah nga murtaja. Thot Mesih Premtues Selam, kategoria e dytë, maghdubun, pra ata që u bën prej të zemrimit të Zotit, është nxjerr në pah nga murtaja, e cila është prej dënimeve të Zotit. Ajo i godet ata që tërhoqen zemrimin e Zotit. Pra Mesih Premtues Selam flet për kohën e tij, kur ra murtaja, e thot, po të mendojmë edhe në kohën tonë, thot Huzuri duke shpjeguar
shkrimin e Mesihut të Premtuar sallallahu ai thotë që po të mendojmë edhe në kohën tonë, uragane të fuqishme, tërmete dhe fatkeqësi të tjera natyrore, të gjitha këto janë dënime prej Allahut. Ato i afrojnë njerëzit pranë Zotit dhe i vetëdijsojnë që t'i nënshtrohen atij dhe t'i shpëtojnë këtij zemërimi. Mesihut Premtuar sallallahu thotë, pastaj vjen grupi an'amta alehim, do me thënë ata që janë dhuruar mirësi. Kjo praktika vijon qysh në krye të herës, se sa herë Zoti drejtohet ndonjë populli duke ndaluar nga një veprim i caktuar, me dojmos një pakicë njerëzish do t'i kundërvihet urdhrit të Zotit. Kur Allah lartësuar ka thënë në Kur'an, të nxjerrim për shembull qoftë një popull të vetëm, i cili ishte porositur për të mos kryer një veprim të caktuar dhe ai të jetë përmbajtur. Pra, nëse Zoti i ka porositur ndonjë popull që të mos bëjnë këtë veprim, ai sigurisht do të kundërshtojë porosinë e Zotit. Zoti urdhëroi hebrejt për të mos ndryshuar Teuratin, por ata vepruan në shkelje. Ndërsa lidhur me Kur'anin, Zoti shpali këtë deklaratë: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Domethënë, ne e kemi zbritur këtë kujtim, pra këtë Kur'an, dhe sigurisht ne do ta mbrojmë atë. Kurani famlar, surja 15, ajeti 10. Mos hiqni dorë nga lutjet, thot Mesihut Premtuar sallallahu. Mos hiqni dorë nga lutjet, që Zoti t'ju bashkojë me grupin e atyre të cilëve Zoti u ka dhuruar mirësi. Ndryshimi i pastër dhe vëmendje ndaj ahiretit fillon nëpërmjet druajtjes ndaj Zotit, pra nëpërmjet takuas. Dhe është takuaja e cila e lartëson njeriu në ahiret. Mesihut Premtuar sallallahu e shtjellon këtë duke shkruar: Zoti i shfaqet atij njeriu i cili i përmbahet takuas, pra druajtjes ndaj Zotit. Ai qëndron në hijen e tij. Megjithatë, takuaja duhet të jetë e pastër, me asnjë përzierje nga shejtani, sepse Zotit nuk i pëlqen shirku. Po të ketë edhe një grimc prej shejtanit, Zoti i konsideron të tërë prej shejtanit. Sprovat që u dalin robërve të tij vijnë nga plani i Zotit. Ndryshe po të bashkohet e gjithë bota kundër tyre, nuk mund të sjellë as edhe një grimc dëmi. Me që ata duhet të vendosin një model në botë, andaj është e nevojshme që t'u tregojnë njerëzve mënyrën për se si duhen hequr vuajtje. Pra, Mesihut Premtuar sallallahu shpjegon se pse sprovohen edhe besimtarët dhe robërit e Zotit. Thot, me që ata duhet të vendosin një model në botë, andaj është e nevojshme që t'u tregojnë njerëzve mënyrën se si duhen hequr vuajtje, si duhen përballuar vuajtje. Për ndryshe, Allahu ka deklaruar se asgjë nuk më shqetëson më shumë se marrja e shpirtit të dashurit tim. Allahu nuk do t'i jap vdekje e vlias së tij, apo të godas ndonjë fatkeqësi, megjithatë ata heqin vuajtje dhe përballojnë dhe durojnë mjerime dhe vështirësi të mëdha për shkak të nevojës dhe dobive të tjera. Nëse ata kanë sevap në këto sprova, për të tjerët shfaqen virtytet e tyre. Pra, nëse ata në një anë fitojnë sevap duke përballuar dhe duke duruar ato vuajtje dhe vështirësi, njëkohësisht shfaqen edhe virtytet dhe vetitë e tyre për njerëzit e tjerë. Kur kanë brenga, ata në vend të vajtimit shfaqen veti më të larta fisnike. Mesihut Premtuar sallallahu shkruan: vuajtjet dhe brengat e të dërguarve apo të evlijave nuk janë të tilla që shfaqin zemrimin dhe ndeshkimin e Zotit. Përkundrazi, profetët japin shembullin e trimërisë. Zoti nuk kishte asnjë urrëtie apo armiqësi ndaj Islamit. Megjithatë, në betejën e Uhudit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte mbetur plotësisht i vetmuar. Qëllimi ishte të shfaqe guximi dhe trimëria e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në ballafaqim me 10,000 kundërshtarëve. Dhe ai deklaroi heroikisht
se unë jam i dërguari i Allahut. Asnjë profet nuk mund të tregonte një shembull të tillë. On këshilloj xhamatin tim të mos mburret për namazet dhe agjërimit të tyre, apo për shkak të ruajtjes prej mëkateve të mëdha si kurvëria apo hajdutëri e të tjera. Në këtë veti ju bashkohen edhe idhujtarët bashkë me shumicën e ndjekësve të sekteve të tjera. Çështja e takuas është më e thellë, andaj përvetsojeni atë. Çështja e takuas është më e thellë, andaj përvetsojeni atë. Vendosni madhështinë e Zotit në zemrën tuaj. Nëse veprat e njeriut kanë sadopak qëllim, reklamimi dhe shfaqje dhe dukje, Zoti ja flakron atij atë vepër, mu në fytyrë. Pra, Mesih Premtu Sallallahu thot, nëse veprat e njeriut kanë sadopak qëllim, reklamimi apo shfaqje, Zoti ja flakron atij atë vepër, mu në fytyrë. Nuk është lehtë të jesh me takua. Për shembull, pse zemrohesh nëse dikush të akuzon se ke vjedhur styrolaps? Largimi jut është vetëm për hir të Zotit. Pra, largimi jut duhet të jetë vetëm për hir të Zotit. Domethënë, largimi nga zemrimi dhe inatosja duhet të jetë vetëm për hir të Zotit. Zemrimi në këtë situatë tregon se qëllimi nuk ishte i drejtë. Domethënë, nëse zemrohesh, kjo tregon se nuk ishe i lidhur me Zotin. Nuk po synoi pëlqimin e Zotit dhe ai nuk ishte në vëmendjen tënde. Thot Mesih Premtu Sallallahu, zemrimi në këtë situatë tregon se qëllimi nuk ishte i drejtë. Njeriu nuk mund të arrijë takuan derisa nuk përjeton disa vdekje. Mrekullit dhe shpaljet janë rrjedhojat e takuas. Andaj mos u merakusni se kush ka marrë shpaljet apo kush e ka parë ëndrat e vërteta. Përkundrazi, angazhohuni për të fituar takuan. Nëse njeriu është me takua, atëherë edhe shpaljet e tij janë të vërteta. Por nëse i mungon takuaja, edhe ato janë të pabesueshme. Mos ja besoni takuan dikujt vetëm se i zbriten shpaljet prej Zotit. Përkundrazi, kontrollojeni shpaljet e tij me anë të gjendjes së tij të takuas. Mbyllni sytë nga të katër anët dhe ngjitni vetëm shkallët e takuas. Vendosni modelet e profetëve. Pra, thot Mesih Premtu Sallallahu, shfaqni modelet dhe shembujt e profetëve. Të gjithë të dërguarit kishin një qëllim të vetëm, pra që të kallëzonin rrugën e takuas. Inna awliyauhu illa al-muttaqun. Domethënë, miqtë e Zotit, të dashurit e Zotit janë vetëm ata që i druajnë atij. Kurani famlart, surja 8, ajeti 35. Kurani famlart na mëson edhe shtigjet të vogla të takuas, pra rrugë të ngushta të takuas. Përsosmëria e profetit sallallahu alaihi wasallam lypset për përsosmërinë e ummetit. Me që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte vulla e profetëve, të gjitha cilësitë e profetizmit arrin shkallën më të lartë në qenien e tij. Ai që kërkon të kënaqë Zotin e lartësuar ka dëshirë të shikojë mrekullitë të Zotit dhe shpreson për të parë praktikat e jashtëzakonshme të Zotit. I duhet të bëjë edhe jetën e tij të jashtëzakonshme. Pra ai që kërkon sjelljen e jashtëzakonshme dhe dëshiron të shikojë mrekullitë të Zotit, edhe ai duhet të bëjë jetën e tij të bëjë në jetë të jashtëzakonshme. Ai thot, a nuk shikoni ata që përgatiten për provimet, se si duke punuar fort, ata sëmuren dhe dobësohen. Në të njëjtën mënyrë, kandidati i provimit të takuas duhet të jetë i gatshëm për të hequr çdo vështirësi. Takuaja është gjithashtu një provim që kërkon përgatitje. Njeriu kur hedh hapa në këtë drejtim, përballet me sulme të fuqishme të shejtanit, por edhe shejtani ka një kufi, pas të cilit ai nuk mund të kalojë. Dhe ai është qasti kur i vjen vdekja. Pra, thot, por edhe shejtani ka një kufi, pas të cilit ai nuk mund të kalojë, pra të cilin ai nuk mund të kapërcejë. Dhe ai kufi është qasti kur i vjen vdekja jetës së ndjur të njeriut. Dhe ai kalon në mbrojtjen e Zotit. Pra njeriu duke kaluar nga jeta e tij
të fëlliqur, nga jeta e tij e fëlliqur, kalon në mbrojtjen e Zotit. Ai është qasti kur që nuk mund ta kapërcej as shetani. Thot Mesih premtuar selam, nëpërmjet tij shfaqet Zoti dhe ai bëhet mëkëmësi i tij. Pra, njeriu bëhet mëkëmësi i Zotit. Pra, përmbledhja e mësimeve tona është vetëm kaq që njeriu t'i kushtojë të gjitha fuqitë e tij vetëm Zotit. Duke shtruar rëndësinë e takuas, Mesih premtuar selam shkruan, të drejturit duhet të kalojnë jetën në thjeshtësi dhe skamje, pra në varfëri. Një ndër degat e takuas është edhe mposhtja e zemrimit të tepruar. Shkalla e fundit dhe më e mundimshme për robërit e sinqert është ruajtja nga zemrimi. Mendimasia dhe vetpëlqimi gjithashtu burojnë nga zemrimi, po kështu nga njëherë zemrimi vjen si rrjedhoje e arrogancës, sepse zemrimi nxjerr krye kur njeriu i jep e përsik vetvetes krahas të tjerëve. Nuk dua që antarët e xhamatit tim të konsiderojnë njëri tjetrin të poshtër ose të ndëruar, të sillen me arrogancë dhe përbuzim të tjerët, pra të bëjnë diferenca, të konsiderojnë disa të poshtër kurse të tjerët i konsiderojnë më të shquar dhe më të dalluar. Thot Mesih premtuar selam, Zoti e di se kush është i poshtër dhe kush është i ngritur. Kjo është një lloj përbuzje që përmban urrëtie. Kam frikë se kjo fara urrëties të lëshojë rënje dhe bëhet shkaktare e shkatrimit të tij. Disa persona sillen me shumë nderim kur takojnë njerëz me status të lartë në shoqëri, por i shquar është ai që i dëgjon dhe të doptin me dëmshuri, e përkthel atë, e respekton atë dhe nuk përdor asnjë fjalë ironike që ai hidhron atë. Zoti i lartësuar thot: "Wala tanabazu bil alqab, bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Do më thënë, mos e përbuzni njëri tjetrin me nofka të këqija, sepse kjo është sjellja e të poshtërve dhe keqbërësve. Njeriu që e bezdis tjetrin dhe përbuz atë, nuk do të vdes derisa nuk bie në të njëjtën gjendje. Mos i nënçmoni vëllezërit tuaj, derisa ju të gjithë shuani etje nga i njëjti burim. Kush mund të thotë se kujt i takon më shumë ujë? Pra, derisa ju të gjithë shuani etje nga i njëjti burim, kush mund të thotë se kujt i takon më shumë ujë? Asnjë parim toksor nuk mund të bëjë dikë të nderuar apo të shquar. Më i nderuar tek Allahu është ai që i druhet më shumë atij. Allah thot: "Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, inna Allaha 'alimun khabir." Pra, duke porositur pastaj xhamatin e tij sërish për rëndësinë e takuas, Mesih premtuar selam shkruan: Të gjitha fuqitë dhe aftësitë që Allahu i ka falur njeriut nuk janë për t'i lënë pas dore, por zhvillimi dhe forcimi i tyre është përdorimi i tyre i drejtë dhe në masën e përkor. Pra, Mesih premtuar selam thotë, të gjitha fuqitë dhe aftësitë që Allahu i ka falur njeriut nuk janë për t'i lënë pas dore, por zhvillimi dhe forcimi i tyre është përdorimi i tyre i drejtë dhe në masën e përkor. Andaj Islami nuk ka dhënë mësime për të hequr organet mashkullore apo syt, por ai në mëson përdorimin e tyre të drejtë dhe dëlirësinë dhe për përdorimin e tyre të drejtë dhe për dëlirësinë shpirtërore. Organet seksuale apo syt nuk janë dhënë për ndonjë qëllim të keq, siç Allahu ka thënë: "Qad aflahal mu'minun." Do të thënë besimtarët u ngazënjuen. Kurani famlar, Surja Al-Mu'minun, ajeti 2. Po kështu, edhe duke përshkruar tiparet e të druajturve, Allahu në fund thot: "Wa ulaika humul muflihun." Do të thënë vetëm ata janë të shpëtuar. Surja Al-Bekare, ajeti 6. Do të thënë ata, shpjegon Huzuri, që ata që ndjekin rrugën e takuas, i besojnë padukshmes, kur u dobësohet namazi, ata lartësojnë atë. Disa persona ankohen se nuk gjen kënaqësi në namaz, ata duhet ta ngrejnë atë. Pastaj paguajnë për asaj, pra harxojnë për asaj që Zoti u ka dhuruar atyre. Ata besojnë në libra të mëparshëm, si edhe në fjalën e fundit të Zotit, dhe gjenden
në shkallën më të lartë të bindjes. Fillimisht është besimi në të padukshmen, i cili më vonë shndrohet në bindje të palëkundshme dhe të tillë njerëzish arrin udhëzimin. Ai thot, thot Musi premtues selam, Allahu lartësuar qysh në fillim, duke në dhënë mësimin e takuas, na dhuroi një libër që përmban porositë e takuas. Kështu që xhamati ynë karshi të gjitha brengave të kësaj bote duhet të tronditet thell nëse i mungon takuaja. Pra, Musi premtues selam thot që xhamati ynë karshi të gjitha brengave të kësaj bote duhet të tronditet thell nëse i mungon takuaja. Pastaj thot, nëse doni të arrini shpëtimin në të dyja botët dhe doni të fitoni zemrat e njerëzve, ju duhet t'i përmbaheni dëlirësisë, veproni me arsyetim dhe ndiqni udhëzimin e fjalës së Zotit. Dëgjoni veten tuaj dhe shfaquni të tjerëve shembullin e moraleve tuaja të larta. Vetëm atëherë mund të arrini suksesin. Dhe pastaj duke cituar një varg në gjuhës perse, ai shkruan, thot, dikush ka thënë shumë bukur, suhan kuzdil bërun ajet në shinët lagjerën bërdil. Çdo fjalë që buron nga shpirti, hyn në shpirt dhe ndikon në të. Pra, çdo fjalë e besimtarit duhet të burojë nga shpirti, e cila duhet të shërbejë të tjerëve për shpëtimin e tyre. Pastaj, Mesih premtues selam thot, fillimisht krijoni atë shpirt. Nëse synoni të ndikoni në shpirtin e të tjerëve, ju duhet të përftoni forcën e veprimit. Domethënë, shpirti juaj duhet të bëhet froni i të gjitha mirësive dhe virtuteve. Dhe pastaj ktheheni në vepra. Pra, ktheheni atë shpirt në vepra. Ai thot, sepse pa veprim, fuqia gojore dhe njerëzore nuk mund të sjellin asnjë dobi. Ka qindra mira që predikojnë dhe lafosin. Mjafto xhallar dhe dietar dalin në podium dhe mbajnë vazë duke quajtur veten pasardhësit e profetit dhe mëkëmësit e të dërguarve. Ata predikojnë për të ruajtur nga arroganca, kryenetësia dhe veprat të pamoralshme, ndërsa po ti mësoni sjelljet e tyre, pra të vërteta, fjalët e tyre nuk do të kenë asnjë ndikim. Pra, po të shikohet dikush dhe të mësojë se si janë ata në realitet, në sjelljen e tyre, nuk do t'i besonte asnjë fjalë që ata shprehin. Duke vënë theks mbi nivojën e veprave, ai shkruan, po të mbështeteshin këta njerëz me forcën e veprimit dhe para se të predikonin të bindeshin vet atyre mësimeve, nuk do të më kishte më nevojë për Kuranit kur thoshte lema të kuluna ma la të falun. Do më thënë, o besimtar, përse thoni ato që ju vet nuk i bëni. Kurani famlart, surja As-Saf 61 ajeti 3. Kjo ajet tregon qartësisht se njerëzit që flasin por vet nuk veprojnë, kanë ekzistuar edhe në të kaluarën, janë edhe sot dhe do të jenë edhe në të ardhmen. Nëse duam të përmbahemi porosive të Kuranit famlart, ne duhet të përsiatemi mbi to. Duhet t'i kushtojmë vërejtje edhe porosis, duhet t'i kushtojmë vëmendje edhe porosis për të kontrolluar vetveten. Veçanërisht ata antarë që janë ngarkuar me detyra të ndryshme në xhamat, të cilët u presin të tjerëve sjelljen më të mirë, u japin këshilla dhe porosit të tjerëve, por pra thot huzuri që ata antarë që janë ngarkuar me detyra të ndryshme në xhamat dhe të cilat u presin presin prej antarëve të tjerë që të kenë sjelljen më të mirë dhe vazhdimisht kanë për detyrë të japin këshilla dhe porosi të tjerë atyre. Thot huzuri që ka të ngjarë që vetë sjellja e këtyre përgjegjësve nuk përputhet me këshillat që japin, shfaqin mosbindje, trajtojnë urdhrat e Zotit dhe të dërguarit të tij
sallallahu alaihi wasallam me shpërfillje, duke nënvizuar sërish përputhshmërinë midis fjalës dhe veprës. Mesih sallallahu alaihi wasallam thotë: dëgjoni fjalët e mia me vëmendje dhe mbajini mend se nëse fjalët e njeriut nuk janë të sinqerta dhe atij i mungon vepra përkatëse, ato nuk mbajnë asnjë ndikim. Këtu shfaqet vërtetësia madhështore e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse fitore dhe ndikimi shpirtëror që arriti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk mund të gjenden në të gjithë historinë njerëzore. Kjo ndodhi sepse fjalët dhe veprat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kishin përputhje të plotë. Ne jemi porositur të ndjekim këtë model të shkëlqyer, duke në tërhequr vëmendje ndaj një çështje të rëndësishme, e cila vlen edhe për prindërit, si dhe për të rinjtë dhe personat me arsim të lartë, edhe për ata që janë duke ndjekur arsim të lartë. Mesih sallallahu alaihi wasallam shkruan: një tjetër taksirat që ka zënë njerëzit me arsimin bashkohor është se ata nuk kanë asnjë lidhje me dijet fetare. Pra ata njerëz nuk kanë asnjë lidhje me dijet fetare, me shkencat fetare, dhe nuk u kushtojnë asnjë vëmendje. Prandaj kur ata lexojnë kritikat e studiuesve dhe filozofëve, menjëherë krijojnë dyshime dhe lëkundje rreth Islamit dhe përfundojnë duke u bërë ateist apo të krishterë. Në këtë situatë, edhe prindrit e tyre u kanë bërë mjaft padrejtësi, duke mos u lënë asnjë kohë të lirë për mësimet fetare. Ata qysh në fillim i ngarkojnë ato. Ata qysh në fillim i ngarkojnë ata me ato punë dhe angazhime të cilat i privojnë ata nga feja e pastër. Pra, prindërit duhet të kushtojnë vëmendje ndaj fëmijëve, ndërsa të rinjtë dhe të rejat e xhamatit duhet të kushtojnë vëmendje për mësimet fetare. Allah lartësuar ka mirësi të mëdha ndaj këtij xhamati që gjendet literaturë të mjaftueshme për Kur'anin famlar, komentime të Kur'anit e të tjerë. Nëse ato studiohen me vëmendje, bien të gjitha akuzat dhe dyshimet rreth Islamit. Duke folur për vllazërinë, unitet dhe dashurinë e ndërsjellë, Mesih sallallahu alaihi wasallam shkruan: kam thënë edhe më herët që antarët e xhamatit duhet të kenë bashkim, dashuri ndaj njëri tjetrit. Zoti i Madhërisëm këtë mesim u kishte dhënë muslimanëve: bëhuni si një trup, përndryshe do t'ju ikë fuqia. Prandaj jeni porositur që edhe në namaz të qëndroni bashkë me njëri tjetrin, në mënyrë që të keni bashkim, sepse në këtë mënyrë ndjenjat kalojnë si vetëtim nga njëri te tjetri. Nëse do të keni përçarje e jo bashkim, atëherë do të jeni fatkeqi. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: keni dashuri ndaj njëri tjetrit dhe fshehurazi, bëni dua për njëri tjetrin. Nëse një njeri bën lutje në mënyrë të fshehtë, domethënë pa pasur ndonjë kërkesë për lutje nga tjetri, atëherë engjëli lutet për të. Ashtu bëft edhe për ty. Pra, personi tjetër nuk është në dijeni se kush po lutet për të, dhe atëherë edhe engjëli lutet për të. Sa madhore është kjo punë. Nëse nuk pranohet lutja e njeriut, lutja e engjëlit është e sigurt se do të pranohet. Dua të këshilloj mos keni përçarje midis njëri tjetrit. Unë kam ardhur vetëm me 2 çështje. Së pari, të pranoni njëshmërinë e Zotit, dhe së dyti të keni dashuri dhe dëmshuri ndaj njëri tjetrit. Pra, të jepni shembullin i cili të jetë keramet, pra mrekulli për të tjerët. Pikërisht ky ishte argumenti që u dëshmua të sahabët, paqja qoftë mbi të gjithë ata. Kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Domethënë ishit armiq, por Zoti vuri dashurinë në zemrat tuaja për njëri tjetrin. Surja Al Imran, ajeti 104. Mbani mend, bashkimi i zemrave është një mrekulli. Mbani mend, nëse ka ndër ju edhe të atill që nuk e pëlqen për vllain e tij, atë që i pëlqen për vete, ai nuk është në xhamatin tim. Ai është në vështirësi dhe sprov, fundi i tij nuk do të jetë i mbar. Pas të thot: inshallah, Zoti nëpërmjet meje do të krijojë një xhamat të dëlir. Çfarë është rezultati i mosmarrveshjes reciproke?
është egoizmi, vetpëlqimi dhe ndjenjat, unë do t'i përjashtoj të gjitha ta që nuk nënshtrojnë dot ndjenjat e tyre. Thot, unë do t'i përjashtoj të gjitha ta që nuk i nënshtrojnë dot ndjenjat e tyre dhe nuk mund të qëndrojnë me dashuri dhe vllazëri reciproke. Ata që kanë këto tipare le të dinë se janë musafir të përkohshëm në këtë xhamat, derisa nuk shfaqin morale të larta. Nuk dua ta akuzohen për shkak të dikujt tjetër. Ai njeri që edhe pse bën pjesë në xhamatin ton, por nuk vepron sipas dëshirës sime, ai ngjan në sa degë të thatë, të cilën kopshtari nuk ka çfarë të bëjë me të vese e krasit. Dega e thatë bashkë me degë të tjera edhe pse thith ujin nuk gjallërohet, madje i thanë edhe degë të tjera. Kini frikë sepse ai që nuk e përmirëson veten do të ndahet prej meje, edhe pse askush nuk di gjendjen e tij të brendshme. Çdo njeri i dobët do të sprovohet. Për këtë dhe thot Musi premtuar selam që shpjegon Uzuri që çdo njeri i dobët do të privohet nga këto bekime. Dhe nuk do të fitoj asnjë dobi prej këtyre lutjeve që Mesih premtuar selam ka bërë për xhamatin e tij. Pra secili prej nesh duhet të analizoj veten e tij. Allahu i Madhërisht në Kur'an famlar thot: "Wa ja'alu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah." O Isa, unë do t'i bëj ndjekësit e tu e përor ndaj atyre që mohuan deri në ditën e Kiametit. Surja Al Imran, ajeti 56. Ky premtim shprehzënës i ishte bërë me të birin e Mërjemes që kishte lindur në Nazaret. Por unë ju jap si hari që edhe ai që ka ardhur me emrin e Mesihut, Zoti i dha lajm të gëzueshëm pikërisht në këto fjalë. Tani mendoni vetë, ata që dëshirojnë të kenë pjesë në këtë premtim të lartë dhe në këtë sihariç madhështor, duke qenë të lidhur me mua, a mund të jenë si ata të cilët i nxit nefsi për të këqijat dhe që ndjekin rrugët e pahishmërisë dhe mosbindjes? Jo, dhe kurse si jo. Ata që e vlerësojnë drejt këtë premtim të Allahut, të Allahut të Madhërisëm, nuk e marrin fjalët e mia si përralla dhe histori. Mbani mend dhe dëgjoni me zemër. Unë edhe një herë dua t'ju them atyre që kanë lidhje me mua, kjo lidhje nuk është ndonjë lidhje thjesht, por është e jashtëzakonshme, e tillë që ndikimi i saj nuk mbetet vetëm deri tek unë, por shkon tek ai që edhe mua më lidhi me atë njeri të shenjtë të përsosur, i cili solli shpirtin e vërtetësisë dhe sinqeritetit në këtë botë. Po të mbeten ndikimi i kësaj lidhjeje vetëm tek unë, nuk kisha as pak droje dhe shqetësim, por ai nuk mbaron me kaq. Ai ndikim shkon deri tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, madje deri tek qenia e shenjtë e Zotit të Madhërisëm. Nëse kjo është situata, atëherë dëgjojeni me vëmendje të plotë. Nëse doni të merrni pjesë nga lajmi i gëzueshëm që sapo ju tregova, nëse doni që ky lajm të përmbushet me qenjet tuaja, nëse keni etje të sinqertë për të pasur një sukses kaq madhështor që ju të jeni mbizotrues ndaj mohuesve deri në Kiamet, atëherë kaq ju them, këtë sukses nuk mund ta gëzoni derisa të kaloni nga niveli qortues, pra nga nefsi lawama që qorton për të keqen deri në nivelin e të qenit kënaqur, pra të nefsit mutmaina që është i kënaqur me veten dhe Zotin e tij. Nuk ju them më shumë se kaq që ju keni lidhje me një njeri që është i caktuar prej Allahut, prandaj fjalët e tij dëgjojeni me veshët e zemrës dhe bëhuni gati me gjithë shpirt për të vepruar sipas tij. Pra, thot Musi premtuar selam, prandaj fjalët e tij dëgjojeni me veshët e zemrës dhe bëhuni gati me gjithë shpirt për të vepruar sipas tyre, në mënyrë që të mos bëheni ndër ata, të cilët pasi të kenë pohuar një herë bien në ndjursinë e mohimit, duke blerë për veten ndëshkim të përhershëm. Pastaj duke treguar kushtet e pranimit të lutjes, Mesih premtuar selam shkruan: duhet t'i kushtojmë vëmendje dhe fjalës që na thuhet. Ka disa kushte që për pranimin e lutjeve. Disa prej tyre lidhen me atë që bën lutje, ndërsa të tjerët me atë person që porosit për lutje. Lutje kërkuesi, pra ai që porosit për lutje, gjithmonë duhet të mbajë parasysh frikën dhe druajtjen ndaj Allahut dhe të friksohet plot fuqishmërisë së Zotit. Nëse ai përvetëson mirë paqen, harmoninë dhe nënshtrimin ndaj Zotit dhe përpiqet të tërheqë pëlqimin e tij me anë të druajtjes dhe drejtësisë, atij i pranohet lutje. Por nëse
tërheq zemrimin e Zotit, del në kundërshtim dhe luftë me Zotin, atëherë ligësitë dhe keqbërësitë e tij bëhen pengesë shkëm në rrugën e lutjes dhe aty mbyllet dera e pranimit. Pra është e detyrueshme për miqtë e mi që të ruajnë lutjet e tyre dhe mos nxjerrin asnjë pengesë para tyre që mund të formohet nga sjelljet e tyre të pahishme. Ata duhet të përmbahen takuas, sepse vetëm ajo është esenca e thelbi i shariatit. Takuaja ka mjaft shkalla dhe grada. Nëse njeriu ngjit shkallet e para me sinqeritet dhe dëlirësi, ai fal këtyre vetive arrin edhe shkallet e larta. Allahu lartësuar ka thënë: "Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Domethënë Allahu u pranon lutje vetëm atyre që druhen prej tij. Surja Al-Maide ajeti 28. Kjo është premtimi i tij, dhe ai kur nuk e shkel fjalën e tij, siç ka thënë: "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." Pra derisa kushti i takuas është i patjetërsueshëm për pranimin e lutjes, ai njeri që dëshiron të pranohet lutje, duke qenë mos kokqarës dhe i folliqur, nuk është vetëse mendjelez dhe naiv. Pra xhamati ynë duhet të përmbahet takuas me qëllim të fitojë kënaqësinë dhe lutjes. Pra, thot Mesih premtues selam, xhamati ynë duhet të përmbahet takuas me qëllim të fitojë kënaqësinë e lutjes dhe që të shtohet besimi. Ai thot: "Mos kujtoni se Zoti do të kënaqet vetëm duke bërë bet." Mos kujtoni Zoti do të kënaqet me ju vetëm duke bërë bet. Kjo është vetëm lëvozhg dhe thelbi është brenda. Përgjithsisht, sipas ligjit të natyrës, ka një lëvozhg dhe thelbi gjendet brenda saj. Lëvozhga nuk hyn në punë, është bërthama që nxirret. Ka raste që lëvozhga nuk përmban asgjë brenda, si ato vezë, pule që nuk kanë as të verdhë as të bardhë brenda, dhe hidhen si mbeturin, përveç se të shërbejnë si lodër për fëmijët. Në të njëjtën mënyrë, njeri që pretendon për betë dhe bindje, për është i privuar nga thelbi të dyve, i duhet të friksohet, sepse po vjen koha kur ai do të thërmohet si ajo vezë bosh dhe do të flaket. Prandaj ai që pohon për betë dhe besim duhet të shqyrtojë veten se val është lëvozhga apo thelbi. Derisa nuk përfton thelbin, ai nuk është i sinqert në pohimet e tij rreth besimit, dashurisë, bindjes, nënshtrimit, besnikërisë dhe islamit. Të dini se në sytë e Allahut përveç thelbit, lëvozhga nuk vlen për asgjë. Mos harroni se nuk dihet qasti i vdekjes, por ajo është e vërtetë absolute. Andaj mos u kënaqni thjesht me deklarata, sepse ato kurrë nuk sillen dobi. Njeri derisa nuk u nënshtron veten disa vdekjeve dhe nuk kalon përmes ndryshimeve dhe revolucioneve të shumta, ai nuk mund të arrijë qëllimin kryesor të njerëzimit. Allah na mundsoft të përputhim jetën tonë me dëshirën e Mesihut premtues selam. Dhe hapat tan u hedhshin gjithmonë ka vepra të mira. Mos u bëfshim kurrë të privuarit nga lutjet e Mesihut premtues selam. Përkundrazi, u bëfshim trashëgimtar të denit atyre lutjeve. Me këto lutje ju uroj vitin e ri. Allah lartësuar e bëft këtë vit të mbartës të bekimeve të pallogaritshme, si në nivelin individual, po ashtu edhe për mbar xhamatin. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله